Mirë më gjesë për sëri, tashmë në këndin tonë të kuzhinës për t'i uruar mirëserdhjen Shef Mirsad Tagani. Mirëserdhe. Mirëse gjeta. Mersi. Faleminderit që u riktheve në këndin tonë të gatimit me recetat e tuaja që gjithmonë janë fantastike. Si ka qenë kjo periudhë? Mirë, mirë, mirë. Si sezoni? Ngarkes, lodhje? Patjetër. Ashtu është. Është sezoni juaj tashmë. Është sezoni juaj. Po më thoje që pushime s'ke bërë ende? Jo, jo, akoma. Shtator, ne si berberë. Mirëserdhje. Jemi shtator. Edhe si ata që punojnë me nuset. Njërë që ka mbrëmje mature, nusë, dasma dhe pas taj pushojnë. Mirë, Mirsad, që do fitojmë kohë, sepse ora është 9:04 minuta, edhe do na duhet besoj pak kohë në fillim të shpjegojmë se çfarë do sillim sot për zonjat që na ndjekin, dhe çfarë do shijojmë ne këtu në studio. Sot kam sjellë dy receta, duke marrë parasysh që po flasim në periudhë vere, pra do të receta sa më të lehta, receta verore, kemi një kuinoa, mix kuinoa, dhe cilat do të sjellim me pak avokado, me salmon garvalak, se cili do e shpjegoj gjatë kohës të recetës se si përgatitet. Dhe si recetë dytë kemi një filet olevrekut, e cili do e kemi me pak perime, të freskët zgjera, një filet olevrekut të kaluar pak në tigan, të skuqur me pak vaj edhe gjalp, dhe perimet e zgjera që janë koha fiks për këtë. Fiks, po. Të dyja receta që do të rekomandohesh në këto ditë të nxehta, sigurisht që çfarë janë gjërat deti janë të sezonit, të stinës, po edhe perimet nuk duhet përjashtohen asnjëherë. Po fillojmë me kuinoa. Duke marrë parasysh që kuinoa do një kohë për 15 minuta nxjerrje, atje e kemi hedhur përpara për arsye të kohës. Kuinoa faktikisht nuk janë fara, po njerëzit i njohin si tek familja e farave, janë shumë të mira, kanë shumë proteina. Këto janë tre lloje të kuinoa, kemi kuinoa e bardhë, kuinoa e zezë dhe të kuqen. Kemi vënë për zier, dojnë 12 deri në 15 minuta për zier, përdoren si sallat, shumë si antipasta, në këtë rast ne do të sjellim një sallat bashkë me specin, salmonin, avokadën, pak qep dhe pomodorini. Tani, e vetëm ajo që do të gatuhet në këtë recetë është vetëm kuinoa? Ajo. Tjerat janë gjitha që do bëhet një përzirje, tek tas i saj dhe prezantimi me pjesën e salmonit. Shumë interesante. Atje fillojmë me specin, do i presim me copa me kubike që të jetë sa më mirë mundshme ngrënia e saj. Bëhet një përzirje gjitha bashkë tek tasi. Okej. Është një recetë e thjeshtë, por realisht recetë që është shumë e shijshme. Dhe ka edhe shumë vlera që është shumë e rëndësishme. Po, në vërtet. Kjo mund të bëhet, nuk është e thonë që kjo recetë të jetë me këtë mënyrë, do anë me pjesën e produkteve që kam përzjellur. Mund të bëhet me gjitha llojet e perimeve, perimet e zjera. Këtë rast, kjo është një recetë që unë e përdorë gjithmonë ku kombinoj avokadën bashkë me salmonin. Salmoni është në këtë rast i zgjedhur garvalak quhet, mënyra e përgatitjes së salmonit. Salmoni sfiletohet, kalohet gjysma e filetës së saj në një marinim me sheqer, krip, agrume dhe erza dhe rrim për 48 orë i marinuar. Mas e 48 orëve del në këtë mas që është i gatshëm për më ardhmë pa u gatuar. Shumë interesant. Dhe pastaj shija e tij si vjen, as i ëmbël as i kripur. Po, po, është fantastike, është një kombinim shumë i mirë, edhe bashkë me agrumet, sheqeri, kripa dhe agrumet, ka një kombinim me cila as nuk lën të ëmbëlen, as nuk lën të atën, pra ka një kombinim shumë i mirë. Shumë interesant. Tjerë kemi bërë edhe qepën. Ju i bëni vetë këtë? Po, po, përgatitet, përgatitet vetë. Kemi dhe avokadon, cilët janë produktet që duhen përdorur shumë në këto kohë, jo vetëm këto kohë, faktikisht, janë produktet e cilat, sidomos në salatat dhe antipastat, këtë rast të prerjet që më përbëj janë, po thuj se për pjesën e salatës, mund avokade mund këtë dhe prerjet tjetër, cila mund cilët, si që është ajo rumolakët dhe dëvenosim salmonin nga sipër, po këtë rast tjeshtë që ti kombinojmë pak farave duke qenë që janë vogla, i bëmë të lojë prerje të saj. Dhe perima do t'i presim të vogla. Duhet kemi parasysh gjithmonë të kuinohat, falë, ajo që është rëndësishme nuk do t'i lejmë zinë shumë, për arsysh që mos bëmë laqë, e që imë në të gjuhën tonë, në moment që do shpërthej fara të këzira, do e heqim, do e ftofim dhe pasaj do i bëjmë për zirën bashkë me pjesën tjera të produkteve. E kuptoj, si është një salat e ftohtë. Avokado, është shumë e mirë avokado. Në fakt është shumë e ftohtë, për më tepër që në këtë periudhë jemi duke kaluar goxha viroza, duhet thënë. Po kërkoj kullesën, po do kemi kohë deri në pjesën e dytë për. Jo, ajo është gati, besoj, ajo është gati për pak kohë, po. Okej, do ta gjejmë diku në këto rafte tona duhet të jetë. Ja gjeta, e gjeta. Nëse kjo na bën punë, po ja një moment. Ndërkohë do të shohim edhe recetat në ekran.
A është okej kjo? Shife? Po, është super fix për atë. Atëra. Në ekran kemi përbërësit që na duhen për të përgatitur. Sallat kinoa me salmon, na duhen 100 gram kinoa, të cilën e kemi vendosur për të zier, i duhen 10-15 minuta, e kemi mikse pra të bartë të kuqe dhe të zezë, 30 gram spec të kuq të prerë në kubik të vegjel, 50 gram avokado, edhe këtë të prerë në kubik të vegjel, 20 gram qep të kuqe, të njëjtën prerje do t'i bëjmë edhe qepës dhe i përzim të gjitha në një tasë. 20 gram salmon të marinuar. Ky ishte sekreti i kësaj recete në fakt, dhe bën gjithë diferencën e shijes. 15 gram lajmë, 20 gram vaj ulliri, krip dhe piper. Pra, në shumë pak minuta kemi gati një sallatë të cilën mund ta përgatisim dhe mund ta mbajmë në frigorifer. Po, kjo është shumë rëndësishme të desha se këto, ja. Kjo mundet më përgatit para, të ftohet në gjendë në momentin që do e kullosh, të ftohet, por ajo që është rëndësishme të ketë një kullim shumë të mirë që mos majnë ujë nga marina. Ja, mos bëhet e lagur. Si sallatë dhe nuk duhet rritë marinuar. Pra duhet marinuar në çastin që ti do me konsumu. Dhe është nuk mund bësh diku të gjysmë kile nga kjo, që ta mësh gati dhe ta përdorësh deri në 3-4 ditë mundesh me përdorur në shtëpi, por gjithmonë është rëndësishme që është grada e frigoriferit në shtëpi, që do të jetë 3-4 gradë. Pra mos kalojnë 8-10 se sjellin probleme pastaj. Dhe në përgjithësi në shtëpi frigoriferat nga që hapen shpesh është e vështirë të ruajnë atë gradën e 3-4 gradë, sidomos tani verë që sa herë futet dhe del nga frigoriferi. Atje e kemi gati kuinuan. Vetëm do bëjmë atë pjesën e kullimit. Do limosh vetëm pak tek pjesa e lavamanit. Tani ne po ikim të dy ju shihni recetën. Okej. Ska që është, okej. Që? Ta vëtë që si për? Po. Ja, kështë. Kemi kulluar kinoan dhe kemi gati. Jemi këthyër. Receta e dytë që do të përgatisim është fileto levreku me perime. 300 gram levrek, 20 gram kungull, 20 gram karota, 30 gram pomodorini, 100 gram patate, 30 gram gjalp. Do të shojmë prapë këtë recetë, sepse do të gatuajmë në pjesën e dytë, ndërkohë ju rikthehemi kësaj salatës shumë të shishme. Kemi bërë përzirën me gjithë produkte që ne kemi prerë, bëjmë një marinim, pak krip, piper, dhe duhet të hedhim dhe pak lajmë, longën e lajmit mrena. Të rritëm e më thua gatuash, e? Po. Ja bashkë të më shpejt. Pak më nga dalë në të kemi që bojmë këtë 4 minutat në vazhdim. Duke si ku gjithmonë pret klienti, dhe nga troj edhe këtë pjesën e televizor. Jo, klientët tanë kanë po. Ma ndje thonë, që bërë këtë kaj shpesë se kuptova. Jo, ajo që është rëndësishme, thash këtë recetë është vetëm të kuinoa, që është shumë rëndësishme zirja asaj dhe kullimi që mos ketë bazë ujit. Si recetë është shumë e kolajt dhe e thjesht për ta sjellë, por ajo që është rëndësishme është dhe mënyra e përzirë, nuk është vetëm kjo që kam sjellun. Mund sjellesh me perimet e zirë, thash mund ta përdorësh me avokado, me misër, nga ato misër që përdoren dhe konservuar. Gjitha llojet, domethënë ta përzihesh me çdo shije që ty të pëlqen. Nuk është rëndësishme te kjo që është recetë unike me këtë dhe nuk bën. Vetëm me këtë lloj përbërës. Unë e përdorun këtë mënyrë për arsye se me këtë kam gjetë kombinimin që ka dhe bashkë me salmonin. Aha. Që që kjo është një recetë që unë përdorë. Okej, po, së është dhe në qikë qështje shiesh, që pari që jonë dikujt, nuk e që jonë dikujt tjetër. Ati e shtu me dhe pak lajmë, që dhe jabim pak lajmë, duhet dhe pak vaj ullirit fare në fund, duke dhe kam aty. Dhe në duhet nga duhet një pjatë e sheshtë për pjesën e prezentimit. Që në gjure edo? Bardhë, së bardhë. Ja vetë zezë, nuk ka rullën së pëshme. Kemi edhe të bardhë të zezë. Vetëm të fshim. Po. Të s'ka gjë, mëse mora për gjithë tjetër? Më shpejt se kash, nuk mund të... Venosim dhe formën mes, që të ta prezentojmë sa më mirë. Okej, duhet jetë këshu e rëmbullakët. Kjo mund të ketë dhe salmonin në brëndësit saj, pra mund të prejet me copa salmoni dhe mund të jetë bashkë me përzjerë në avokadës. Po këtë rast, ne e përdorim edhe si pjesë dekorit salmoni nga sipër që dali dhe pjata sa më bukur. Edhe me pak piperanësh pjatës. Pak vaj ullirit. Fantastika.
të. Me thënë, kush mund të ankohet që s'kam kohë gatuaj? Se kjo është, kjo është justifikimi më që akonta, nuk gatuaj, do të ditë se s'kam kohë. Kur e ke gati si produkt atë mënyrë si thashën, kjo është 2 minuta pra, kjo si recetë. Dhe e shëndechme dhe mund të mëllësh një vakt mirë me të. A, vlenë dhe për vakt, pa tjetër, po, për darkën po njërë. Për darkën, për darkën, për darkën, asë nuk rëndohemi, marim dhe vlerat ushqyese. Mirë, të lumë shinduar. Faleminderit. Do bëjmë pak pushim tani, do kthehemi më një herë për të përgatitur recetën e dytë. Tani është koha të bëjmë shkëputjen publicitare, fleshin informativ të orës 9:30. Mos u largoni se kemi një tjetër recetë ende për të cilë tek ju, shumë shpejt kthehemi. Sërish në studio, vazhdojmë të jemi live me Shef Mirsadin, i cili sot mëngjesin e ka nisur me ne për të na sjell dy receta. Të parën e kemi përgatitur në fillim, e kemi gati, do ta rikthejmë pak më vonë kur të kemi kohë për të për ta kuptuar, për ata që s'e kanë parë pjesën e parë, se në ekran kështu është, çështja e sekondash do humbasin shumë gjëra, dhe tani jemi gati për të dytën. Po. Atëherë kemi një filet të levrekut, kemi marrë një filet të levrekut gjysmë një levreku diku te 1 kg, 1 kg 200 gram. Që të përfitojmë një filetë më të mirë, kemi sjedhë nga një levrek pak i madh, kemi kungull, karot, patate, pak gjalp dhe pomodorini. Atëherë si procedurë, ne duhet sjedhim sfiletimin e peshku, duhet heqim pjesën e halave dhe pjesët e dhjamin saj si fillim, dhe pastaj do fillojmë me procedurët në produktet tjera. Okej, dhe kjo është një proces që do pak eksperiencë për t'ja dalë. Pa tjetër që do pak, por në të raste të gjithë markatët e kanë sjellë si mënyrë që mundesh me marrë dhe të pastruar pjesën e filetës dhe kështu nga i herë i herë dhe rahat të kjo pjesë dhe mërë gati. Atje do heqim dhe të pjesët e halave që filetën kur ta konsumoj mos kemi problemet me... Në këtë rast në i thëjmë për heqim vetë latë peshkut. Pa, në piskatorë. Dhe kështu e pastrojmë mire, mirë. Pa. Që t'jemi të sigur që s'ka pjesën e halëve. Okej. Nuk e kemi heqë pjesën e lëkurës, e kemi heqë vetëm pjesën e luspave. Do e gatujmë komplet në pjesën e lëkurës. Do e kalem tigan, dhe pasi do e kalem tigan, do e kalem në furë. Pra do japim një proces kretë vogull në tigan, një skuqe, dhe pasi do e kalem furë. Atëherë të bëjmë marinimin si fillim. Okej. Në tigan pa mjell, pa gjë, kështu si qështë. Qësht. Do e bëjmë gjalpë dhe vaj, një kohë që duhet të nëzim të temperaturë tiganin maksimum, dhe do e ndajmë nërë dy copa, këtë rast, për dal nga ana estetike më mirë. Aha, oke. Se tek ne shefët e kuzhinë është shumë rëndësishme dhe pjesa e prezentimit të pjatës. Po, edhe për popullin, se vërda ju shpje e hasyri. Do e tjetë edhe e bukur pjata. Atëherë, do fillojmë, sa të kemi gati dhe tigani, do fillojmë pak me pastrimin e patateve, do qërojmë patatën. Patatën këtë ras do e gatuajmë bashkë me filetën e levrekut në tigan, me pak gjalpë, dhe do i kalojmë furë. Pastaj përimet do i bëjmë zira, në këtë ras përimet mund t'i sjedhim edhe bazë kremoze. Këtë ras mund t'i sjedhë zira, duke marë parasysh që do ketë dhe patatën prerë sa më hollë në gatimin e levrekut, karot edhe kungull, këto janë perimet dhe pomodorinit, domatet e vogla, që të shoqërojnë këtë recetë. Ajo që është më rëndësishme gjithmonë, duhet të kemi parasysh që të gatojmë me perimet e stinës. Nuk është shumë rëndësishme, thashë, recetat në kuzhinë nuk janë asnjëherë fikse të cilat janë këto standardet. Gjithmonë mundesh me lidhë me shijet tuja personale, gjithmonë duke... Duke pa që ka i farë kombinimi, jo duke ecë. Po, sigurisht, jo me temperaturë. Kombinimi jo normal. Atyre do hedhim pak vaj ulliri në tigan. Do shtojmë edhe pak gjalpë. Këtë ras gjalpin do në animojmë për me rrujt temperaturën e vajit që mos digjet. Pra ne hedhim pak gjalpë. Dhe në momentin që ne do fillojmë skuqjen e levrekut, nuk do kemi problem me djegjen këtë ras. Pra, sepse gjalpi rrun temperaturën e vajit që mos kalojnë djegje. Interesante. Ja, këto këshilla të rëndësishme që na duhet në kuzhinë. Pra jo vetëm për shije gjalpi, por edhe... Sa të bëhet dhe vaji gati, fillojmë edhe me... Bëjmë dhe karotat gati, pastrimin e tyre. Sot i kisha nisë me dy receta peshku, duke marrë parasysh që tani dherës
janë më shumë të preferuara recetat e peshkut, sepse mishi tani edhe mishi konsumohet pa fund, por me thënë drejtën tani po ecin më shumë recetat e salladave, në një pastë lehtë, fileto peshku apo po. Dhe po arrim në kuptu që duhet më hangur shëndetshëm, patjetër sepse është shumë e rëndësishme. Dhe duhet balancu edhe dieta. Atje e kemi gati, fillojmë, do e hedhim nga krahu i lëkurës. Aha. Gjatë sa i kohë do e hedhim edhe pataten. Pataten do e lëmë pak më mrapa, më shumë se peshku, duke marrë parasysh që është pak më fort. Në këtë rast filetet e peshkut do një gatim shumë të lehtë. Përveç saj do kemi edhe procesin që do i kalojmë pak në furrë 10 minuta, kështu që nuk do bëjmë një gatim të fortë të tyre. Pra, kjo skuqja e parë në një farë mënyrë ndikon edhe mos prishet forma e peshkut. Pra, kjo të rast gjithmonë nga lëkura, që të marrim dhe një ngjyrë sa më të bukur në momentin që do e kthejmë krah tjetër. Skuqja në fillim është shumë e rëndësishme tek pjesa lëkurës, por duhen hequr luspat. Në momentin që ne do e konsumojmë bashkë me lëkurë peshkun, kjo të rast duhen hequr luspat, më patjetër, sepse luspat qëndrojnë të forta. Po, duket se do më nimosh pak me këtë. Po. Ta çojna? Po, në fund maksimum. Se e kisha maksimum në vitë? Në në ta, është okay? Maksimum i pa. Oke, okay, rofsh. Atjerë dhe karotët dhe i presim në këtë formë, për arsye që edhe zirjen të bëjnë më shpejt. Dhe duke qenë se karotët është perime pak më forë se kungulli dhe patatja, në këtë ras do vënisim me zirjen e karotës parën. Okay. Dhe kur të këtë kalu një proces që t'i afrohet minutave të kungulli, shtojmë dhe kungullin mrena tek karota, bëjmë zirin bashkë. Okej, okay, pra matematikë, e logaritur e gjitha, sa koj duhet levrekut, sa i duhet patateve, sa karotës dhe kungullit. Po ndërkohë, gatuajmë edhe paralelisht, që të mos të humbim kohë. Atjerë fillojmë e morë të temperaturën e duhur. Këtë rast, si shtash më parë, gjalpi rrunë një proces shumë mirë, përveç sa jep dhe një aromë mirë, kjo është gjalpi hequr nga undyra, që është shumë e rëndësishme. Ah, okej. Okay. Pra edhe lloj gjalpi që përdoren në gatim. Janë llojet e gjalpi që përdoren për të pjesën e gatimit, të cilët janë të hequr dhe nga undyra dhe kanë një aromë shumë të mirë. Ah, domethënë nuk mund gatuar me çfarëdo lloj gjalpi thua ti? Patjetër që jo. Sidomos kur bëhet fjalë për këto lloj receta, se them drejtën gatimet që bëjnë nëpër shtëpi, gatimet tradicionale nëpër zonat tonë i përdorin me tlyn fare, është ajo aroma e fortë e saj, po pra, sidomos kur bëjnë një fet ose një byrek, domethënë që është shumë e rëndësishme që po të dëgjoj aroma mirë e gjalpit sikur nuk kanë gatuar, e kupton? I kemi ne pak me yndyrë gatimet, a? Jo, pak, po janë pak të tepruara, me thonë drejtën, por që në momentin që ne fillojmë me vajin, me vaji ulliri nuk e shoh në problem tek pjesa e gatimit. Po, që ka filluar të ndryshojë në fakt. Ajo që është e rëndësishme është pjesa e vajrave të tjera që janë vajet e gatimit, vajet që duhet me janë ca që duhet kemi kujdes kur ti përdorim. Dhe tjetra është yndyra tepërt që vjen nga pjesa e gjalpit, thashë gjalpit që le përdorin në shtëpi, që është lyni në këtë rast, që ka një aromë shumë fort, por realisht ato receta pa atë lyn nuk dalin siç duhet dhe në shtëpi nuk i njeh njerëj si receta tamam. Po. Tjerë, do i kalojmë në tavë, peshkun që nuk duhet skuqim më shumë për arsye se do ketë edhe proces në furrë, pra duke pas parasysh që ka edhe procesin në furrë. Kaq mjaft. Peshku nuk ka nevojë për një gatim fort, duke marrë parasysh që është një mish i bardh, pra në këtë rast nuk po flasim për mish viçit që ka pjesë gjakra dhe mrena. Është e mirë abiles peshku për mua do një gatim vetëm në avull. Që ti tash jo është tamam do një gatim në avull, gjithashtu edhe perimet, do ishte shumë mirë që të ketë një gatim në avull. Atëherë marrim dhe patatet do i shtojmë në të njëjtën tavë. Në të njëjtën tavë ku do pusim dhe peshkun në furrë. Do marrim pak fare nga gjalpi dhe vaji. Dhe do i kalojmë furrë gjatë kohës që ne na përgatitin perimet, përgatitet dhe peshku. Gati besoj. Okej, në furrë tham do ta lëm rreth 10 minuta. Po, 10 minuta, diçka 10-12 minuta, furra është 180 gradë. Okej. Me këtë temperaturë. Atëherë tek te njëjti tigan, duke parë që nuk e kemi problem pjesën e degës vajit, pra e ka rujt gjalpi, do kalojmë edhe pak gatimin e
pomodorinit, të përdorin si pjesë dekorit fund, të japim një skuqe. Në rregull. Atëherë po thuaj se te karrota ka kalu procesi i saj që afrohet afër kungullit. Këta shtajnë kungullin. Perimet, pasi ti kemi zier, do i kalojmë te tigani ku është gatuar peshku, që të marrin dhe aromën e peshkut të gjatë. Okej. Në këtë rast, to janë tre perimet ideale për ta shoqëruar. Për mua janë pomodorini, karrota, kungulli. Kungulli faktikisht duhet të ketë pak problem duke në momentin që të përdorosh perimet, nuk duhet jenë pothuajse gjitha të ëmbla. Kungulli, patatja, karrota sjellin ëmbëlsi dhe duhet të kesh kujdes. Në përgjithësi në peshqit që ne i sjellim në furrë ose që i bëjmë perimin në furrë, përdorim kapri, përdorim ndonjë kokë rullinj, pa që ta binoj pra këtë shijen, sepse është del shumë e ëmbël. Dhe peshkun vetvete, duke marrë parasysh që hyn tek shijet e ëmbla, nuk është se vjen një shije të athët, pra përgjithësi përdorim dhe limonin, përdorim dhe lajmin, por që nuk duhet kisha sugjeru. Sidomos në gatim mrena është shumë problem. Lajmi tek peshku ose e djegthem në limoni. Dhe në qofë se do me përdor, mund të përdorësh në momentin që i duke ngrënë. Në pjatë, ja hedhësh nga sipër. Po gjatë gatimit ka një problem se limoni ka aciditet fort. Dhe duke pas aciditet fort, i humë gjitha shijet tjera të qaka tava mrena dhe qaka peshku. Interesante. Tjerë dhe ja ulim pak temperaturën, sa di kemi dhe perimet gati. Dhe pasaj du i kalim një tigan. Sa shumë ka gatimin, do më thanë. Edhe kjo recetë thjesht, nuk është një recetë që të sjellë shumë kohë, por do pak vëmendje më shumë tek pjesa e skuqeve me radhë të produkteve. Do të thotë duhet të vish pak të kokë. Patjetër. Jo si kujnoa që e sollë më shëdhë shpejt. Shumë shpejt. Dhe meqenëse jemi këtu, dhe presim të na zihen perimet. E shohim pak recetën e parë, se tham do ta rikthejmë në një moment të përshtatshëm për të kuptuar se çfarë kemi përgatitur në fillim të këndit të gatimit. Kjo është receta dhe ju sugjeroj ta mbani shënim në fakt se është një zgjidhje ideale kur nuk keni mundësi të bëni gatime që duan kohë për të përgatitur një drekë të shpejtë apo një darkë të shpejtë. Dhe për këtë recetë na janë dashur 100 gram kinoa, 30 gram specë të kuq, 50 gram avokado, 40 gram qep të kuqe, 40 gram salmon të marinuar, 15 gram lajm, 20 ml vaj ulliri, krip dhe piper. Pra, çfarë kemi bërë? Kemi vendosur kinoa në zjerje rreth 10-15 minuta, pa krip, pa gjë. Po, se ka një gjë se kjo është shplahet mrapa. Do të marr parasysh shplahet dhe largohet dhe kripa. Në rregull. Dhe bën marinim mrapa. Pastaj kemi prerë në kubik të vegjël qepën, specin, avokadon, i kemi shtuar në një tas. Kemi marinuar pak vaj ulliri, krip, piper, kemi shtuar dhe pak lëngë lajmit mrena. Dhe salmonin këtë rast e kemi vendos të pjesa e dekorin nga sipër, por mund të përdore dhe mrena gatimit salmoni, pra në këtë rast mrena përzirjes me avokadon, mund është me prej me copa, që tjetë shia edhe ma përhapër. Këtë rast e solme, për e syqet këtë edhe pak sy pjata. A mund të themi edhe njëherë se si është marinuar kësë salmoni? Atje salmoni... Bëndohet me në kushtë e shpje? Pa tjetër që mund të bëhet kushtë e shpje, se nuk është e thonë që të morë është një salmon të malë 10 kilesh, mund të morë është një copë të saj, që mund është me futë marinim. Dhe ajo që është rëndësishme tek pjesa marinimit është ndarja e sheqerit bashk me kripën. Pra duhet tjetë diku 60% kripë dhe 20% sheqer. 60-20, po, dhe ka një përzirë të agrume shmrena, lëkurëve të agrumeve mrena të kripa, bimet aromatiket, frestat, nga gjitha lojet, dhe i shtrohet poshtë salmonit, dhe vendosim salmonin në tavë dhe me mbulojme këtë kripën dhe agrumet. I dhe një pesh nga sipër që ta shtypi mirë, që ta marrë mirë marinimin, dhe varet nga trashësia e salmonit. Pra nëse është bishi i salmonit, mund ta lësh edhe 12 orë. Nëse flasim për pjesën e kryesore trashë, për pjesën e mirë të salmonit, mund shkojë deri në 36 orë marinim. Dhe kjo mrapa është si salmoni tymosur i rregjur dhe mundet që të rrijë dhe me mujë në frigorifer i tillë, se nuk e gjen gjë. Pra është e ka kalu procesin e shumë i mirë. Është si mishi i thatë, këtë është salmoni i thatë. Edhe reziston për shkak të marinimit dhe ruhet në frigorifer. Po, frigorifer 3-4 gradë freskë mund është me konsumu. Pra është një recetë që ti mund të kesh gati gjithmonë këtë rast. Nga këto që ti japin zgjidhje që shijojnë shumë në fakt, se nuk është se ndodhë të konsumojmë salmon kaq shpesh, që duke e patur në shtëpi, bëjmë një përgatitje që do të na doj pak kohë pritje marinimi, po ndërkohë ja vlen pastaj se besoj mund të përdorë edhe në receta të tjera. Po, në receta të tjera mund të përdorësh për pastë, mund të përdorësh për risotto, mund të përdorësh edhe antipasta, një antipasta me salmon me krem djathi, sallatë me rukula me salmon pomodorini, ka mënyra të tjera edhe ajo kujnoa që thashë mund të rrit gati. Ka mënyra të tjera përdorimit. Këtë rast salmoni patjetër që është edhe më mirë se sa
kujnohet tek pjesa e përdorimit. E kuptoj. Okay. Mirë, kemi mësuar goxha sot, ndërkohë që janë gati dhe perimet. Uzien? Po. Duke marrë parasysh që do i kalojmë edhe pak tigan. Nuk do i zihem shumë, për arsye që mos i humbim dhe vlerat ushqyese që kanë. Penimojmë me pak kryp. Dhe piper. Pra, tek njëti tigan që kemi sjellë dhe shijen e peshkut, kemi dhe perimet, të cilat do marrin aromën që peshku ka lëshuar tek gjalbi. Këtë proces mund kaluat dhe patate që është kaluat dhe peshku, dhe peshku mund ta majmë po tirë, bashkë me këtë pjesën e perimeve. Tjerë ta ulim zjarin fare, se përthuj se e kemi gati. A është më delikat apo më i vështirë në gatim, mishi apo peshku? Nga eksperienca jote, ose nga shijet e tua? Më thonë drejtën, nga shijet e mia, për shkakun kam më shumë dëshirë të gatuj tek pjesa e peshkut. Peshku duket sigurisht më i thjeshtë, por është më delikat sepse duhet të kesh kujdes në procesin e gatimit. Nuk është si mishi që mund të japë një mundësi tjetër për ta zgjidhur edhe herë më shumë, një mundësi tjetër që kalon edhe pak më shumë në fort. Fort, i shtosh në salcë, peshku është pak delikat. Duket sigurisht shumë i thjeshtë, po është delikat sepse po kaloj atë pjekën jo normale, e ke shumë vështirë me dashme modifikuar diçka dhe më sjell ndryshe. Pra, në atë moment dhe ka kry, nuk përdoret më. Ose mund ta kthesh supë ose në një gjë tjetër, por pra atë që e ke nis nuk e kthen dot siç është. Na e kuptoj, na e kuptoj. Atje po thuaj se e kemi gati dhe perimet, të hedhim një sy peshkut. Okej. Thuaj se është gati, të lëmë edhe pak. Lëmë edhe pak dhe hedhim një sy recetës. Të peshkut, pra, asaj që jemi duke përgatitur tani, duke ju kujtuar se videot mund t'i gjeni të dyja receteve pak më vonë në YouTube, po do ja u kujtoj sërish këtë gjë, ndërkohë lexojmë pak bashkë recetën e fileto levreku me perime. Dhe ne duan 300 gram levrek, 40 gram kungull, 40 gram karota, 30 gram pomodorini, 100 gram patate, 30 gram gjalp. Kaq, ose e thon shkurt, një kungull, një karot, një patate, 3 pomodorini. Edhe i japim zgjidhje kështu me nga një, okay, me nga një perime të mbetur. Nxjerrim dhe peshkun, fillim dhe prezantimin sa e vëshërosh. Po. Tjerë. Ta shovësh dhe ngjyrën që ka marrë levreku, pra nuk do një pjekje shumë fort. Nuk do të të se kriset do me të sa më shumë zgarave, skuqeve të forta, me vajrat. Pra, mund të asilin dhe ndryshën këtë rast, pataten mund të asilin në bazë kremoze, që ta kemi si bazë poshtë pure, ose gjysëm bazë diku tek mes purez dhe kremozës, do ishte shumë mirë, në këtë rast që tjetë edhe baza e patates poshtë, dhe vendosim poshtë levrekut, dhe levrekun vendosim sipër dhe perimet në këtë rast në këtë lloj mënyrët për pjesën e dekorit. Ka edhe mënyra tjera, pra nuk është vetëm kjo. E kuptoj. Mënyra kësaj. Pra me të njëjtën recetë, me të njëjtat perime, me të njëjtat produkte, njëta gjë, pataten mundesh me sjell ose pure, ose mundesh me sjell bazë kremoze poshtë tjetë mes purez dhe supës, bazës krem. E vendosim bazë poshtë levrekun dhe perimet dhe cilat i kemi kaluar në gjalpin. Këtu vjen një aromë fantastike. Ty të lumë shënduar, se ka shpejt në solle këto recetat që zakonisht preferojmë ti ham jashtë, sepse nuk u dojmë ti përgatisim në shtëpi me frikën se nuk do na dalë ashtu si që mendojmë, po ja, duke parë nga afër këtu me ty, jam e sigur që edhe zonjat do të provojnë të gatuajnë recetat të reja. Kemi pak minuta ko, dhe me qënë se jemi në këto fluksin e sezonit turistik, unë do të doja si me një eksperiencë shumë të madhe që je, dhe si një osi mirë i terrenit të restoranteve dhe jo vetëm. Çfarë pjatash nuk duhet të përosisim asnjëherë në një restorant? Pra jemi me pushime, do hamë edhe jashtë. Asnjëherë nuk e dim që ndodhë brënda të tyre dyerve, ku na dalin këto pjatat e shishme? Ajo që është që do që shoh problem gjatë sezonit verës, ka shumë gjëra, por një nërto që është kryesore për mosh friteza. Friteza. Do t'i rrim sa më lartë friteze, sepse ka shumë rëndësi mirëmajtja e fritezes dhe vajit, në rrimit vajit mrena kuzhinës.
Po flas vetëm për këtë momentalisht, sepse okay. vetëm këtë e shoh një problem madh që përdorin shumë pjesën e gargalecave fritur, kalamar fritur, e cila përdoret tek pjesa e sezoneve, dhe ajo që duhet të kemi kujdes është vetëm vaji, të cilët ne nuk e dimë a është ndruar apo jo në kuzhinë. Dhe me shumë mundësinë për të ndruar. Faktikisht, një profesionizëm të njofi, sepse një vetë tek ngjyra e kargalecës, pra nuk del më të ngjyrën e florin, ti do në del pak si e erë, dhe të thë që vaj dhe bëthëm kur në fina ashtu. Sa e që marin rogë, ndrojnë edhe vajin. Një erë mujë. Okej, okay, ja, këtë një të regu e si rëndësishëm, të jim të vëmën që më tek ngjyra, dhe bëthëm nuk kërë si janë skuq pak më shumë. Jo, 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 sa do që ta skuqesh, kur është vaj i mirë e merë një ngjyrë floriri, dhe nuk ka shansë të jetë e zezë, pra e ashpër. Pra çfarë janë të skuqura, do të duhet të kemi nuk do i përfshi gjithë, nuk do të bin qafë shumë restorante, të cilat janë shumë shefa, të cilat janë po. Aty pra kemi lëvizur në një qytet që s'është njëjë. Aty ti mendon që domethënë duhet të kesh pak kujdes se shfriteza në këto momente që po flasim ne gjatë verës. Kurse gatimet tjera në përgjithësi, ato që kalojnë në zirje, janë gatime të cilat çdo që të ketë ka kaluar zirje dhe kanë vdek ato mikrobe që mund të ketë mbrenda. Kurse friteza momentalisht është shumë problem dhe vaji në cilin ato përdorin, sepse ka ca rregulla që një lloj vaji i palmës është hequr, nuk përdoret më. Pra, a e përdorin nëse përdorin restorantet të ne nuk e dim nga tavolina ku porosisi. Le të shpresojmë që kontrollohen, që autoriteti bën punën e vet, që të kemi pushime të mbara edhe gjithasht. Të mos na kthehen në problem, se duhet thënë herë pas here për fat të keq, qoftë edhe një ushqim i ardhur gabimisht mund të kthej pushimet në mbyllje më të shpejtë të tyre. Të falenderoj që ishe këtu. Faleminderit, ju është kënaqësi gjithmonë. Prit shtatorin. Faleminderit, faleminderit vërtet që ke qenë me ne në Villa 24 edhe mirar sërish kur të mbarosh pushimet e tua. Ne do jemi në punkt, kështu që punca ikin të vin. Faleminderit. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, do të kthehemi në këndin e të ftuarve, do të presim mishterit të sot me ju mos të largoni, shkëputemi për pak minuta. Ua, wow, si shamë duhet.